A mi byt, qa dite na erdi, a? Qa i zmedi po të bëj? 699 lek, 579 lek, çmimi letrës b**tës, pra për gjithë ju që i thoni ndryshe letrë higjenike, shini se qfar çmime shenë letrët higjenike. 419 lek, 4200 lek letrë higjenike, dora fundit. 5790 lek, të endora e parë, sa gjus kile djaf. 3990 lek, 3900 lek, 4690 lek, 4190 lek, 4200 lek. Hajde, hajde, ku ka shku letra b**tës, ha? Qa çmimesh? Ja rrit çmime do me nështë keqa bon. Do hajnë buku në buku. Pa punëm. Ne mblejmë për b**tën. Fshim të rritë të një, s'keme qa bo. Po të projë gjo, fshim edhe b**tën përse. Për gjithës e si nuk e le me kash. Dalë protestoj për ullin e çmimit të letrës b**tës. Të shë pa parnushme kjo, unë nesër jam protest. Aty më keni para parlamentit, protestoj për ullin e çmimit të letrës b**tës. Êshtë e pa parnushme. S'kemi si t'i havi shëknis b**tës është pasaj. Shë pa parnushme kjo.